Situata nga zjarret është problematike, por jo alarmante. Deklarata vjen nga ministri i Brendshëm Flamur Noka, i cili gjatë një prononcimi për mediat ka informuar se problematik mbeten zjarret në Bozdovec, Malet e Lurës dhe Pukës, ndërsa pjesa tjetër janë shuar nga ndërhyrja e shpejtë e ushtrisë, policisë, emergjencave dhe banorëve të zonave. Ministri Noka i është përgjigjur edhe akuzave të kreut të opozitës për rritjen e kriminalitetit në Shqipëri dhe i ka bërë thirrje opozitës të mos përdorë politikisht fatkeqësitë. Opozita e dëgjova me vëmendje dje kryetarin e opozitës, siç kam dëgjuar me vëmendje të gjithë deputetët që ai i kanë nxjerrë para mediave për të ndjellë kop zjarr fatkeqësi në këtë vend. Nuk është hera e parë që zoti Rama e bën këtë gjë. Sigurisht që situata e vrasjeve ka patur një agravim që është çështje e periudhës në cilën kalohet, por nuk janë shifrat që mbledh Fondacioni Samir Tahiri dhe Edi Ramës. Këto nuk mundet që një opozit të merret dhe të trajtoj të bëjë çështje shifra dhe të gëzohet sa herë që ndodh një vrasje apo një aksident dhe të dalë duke fërkuar duart